Shumë edhe pa vend. Edhe ka pas edhe etiketa, edhe skandale të shpikura, edhe situata. Por ka pas edhe kritika me vend. Edhe ka ra pak, në këtë relacion, këtë logjik të mendimit, unë nuk si gjykoj që nuk shoh lëvizje të mëdhaja plus minus të gjithë se cila parti e spektrit tonë politik. Përveç se mund rrethona, tash unë nuk baj projekcion, nuk muj me bo projekcion të përqindjeve, po sepse është shumë e rëndësishme mendimin që kam unë në relacion me qysh kam shku kampanja këtë herë. Unë e kam një bindje që s'ka me pas kampanjë ma të keqe, ma të ronë, ma të vrazhdë dhe ma polarizuese që kjo që po na vjen. Qofsha i gabuar, nuk po thras për me pas, po e shoh që është momenti ky që kthesës. Kush do ta bëjë, Blerim, polarizimin? Të gjithë. Bedri Hamza? Të gjithë. Jo Bedri Hamza, jo. Bedri Hamza ka punë mrena. Po do më s'ka ka qajo që ka me depolarizu. Ka me depolarizu. Lumiri? More që Lumiri sot janë nisi me Sancho Panchën, me Cervantesin, që typin e ka pat lezu, dhe me keq interpretim total i luftës, e idealit, edhe kritikës kundër mullirëve të erës. Dhe me kitensja ka. Qa sa kom lezu në ekonomiksin dhe zhvillimin e ekonomiksit në rrethonat postmoderne. Apo dhe qysh? Para gjykoj njerëzit me Blerim. Po s'po para gjykoj, është gati e sigurt. Prandaj ideja është. A e ka lexuar, e përdori mirë Sancho Pancha ai apo e ushi? Jo, Alili më perfekt e përdori. Këtë botën përdori çat kuptim. Njeri iluziv. Ja. Deluziv. Ja. S'është e vërtetë. Do mund që krijon botën paralele. Ja. Ja. është lufta ideale e pa shpresë me mungesën e moralit. Pulet e zi, Blerim, ti veç mund me palu që aty. Po, veç pa. Mirë, po, ma toshi, po, mos i ofendo për panelistët, të lutem. Po, veç e letërsi sot. Unë jam autori dhe ti, Blerim, ti nuk njoh që ke shku në ekonomi politike. Po, veç pak, veç pak, veç pak se akuzova, më tho, palo që aty ti s'je për me palu kërkon këtu. Mund është ti mu palu që se do me palu dikon tjetër. Po letërsi. E para. E, këtu si na letërsi. Unë e kështu... Po ti je të mu letërsi, Blerim. Përdorimi i figurave letrare. Përdorimi i figurave letrare. Pa lidhje, për kontekste, për kontekste politike. Po si je ti ai korrektori që ndalon kush ka korrektuar? Unë jam analist të dhonë, s'jam të korrektu. Sancho Pancho s'është pronar i Sancho Pancho as ti Halilës. Po, dhe po, është Halili.